për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Plagosi me thik ish pronarin italian, gruan dhe vjerin e ti, dorëzohet në polici 20 vjeçari në Laprak. Ve dorëzohet në policia autori plagosis së djeshme në Laprak, Elton Mergjyshi, 20 vjeç. Efektiv të komisariatit nr. 3, kanë marrë dëshmitë e dy prej të plagosurve mbrëmjen e djeshme në Laprak, 20 vjeçarësh Roger Sarra Pollari dhe bashkëshortit e saj italian për të zbuluar dinamikën dhe motivet e ngjarjes. Ato kanë treguar se autori Elton Mergjyshi sapo kishte shkuar te lokali ku ndodheshin, fillimisht ka debatuar me italianin, duke i kërkuar llogari pse e kishte hequr nga puna. Në debatë sipër kanë nxjerr thikën dhe ka plagosur fillimisht 64 vjeçarin Viktor Rapollari, pasi ka dashur të ndërhyjë për të qetësuar situatën. Sipas dëshmisë së vajzës së tij, ka treguar se kur pa të atin të plagosur, ka ndërhyrë dhe në këtë çast agresori e ka qelluar në dorë. Më pas Mergjyshi ka plagosur në krahëror italianin Massimo Sorvillo, i cili e kishte marrë me qira lokalin ku ndodhi ngjarja. 47 vjeçari italian ka marrë automjetin e tij me targa italiane dhe ka shkuar vetë në spitalin e traumës bashkë me bashkëshorten dhe babain e saj. Dëshmia e 64 vjeçarit Viktor Rapollari nuk është marrë ende nga grupi hetimor, pasi është në gjendje më të rëndë se dy të plagosurit e tjerë. Vetë italiani Sorvillo ka deklaruar për policinë se e kishte pushuar pasi nuk i pëlqente puna e tij. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.